E, kanë fillu llafet e veshit. A ka mundësi me ma thonë se për qa bëhet fjalë këtu, se s'po e kuptoj? Ka një sekret këtu mes këtyre dy personave që nuk po e kuptoj. Unë nuk e kuptoj të paktën se për qa bëhet fjalë. Nuk i kam thënë gjë njeriu, as Vilbonës, as kujt unë për atë. Aman, Se mos të veç bjem, kujdes. se mos ku bie pra. Veç kujdes, Mos bi aman. pra. Kujdes. Veç kujdes. Prandaj këtë do të thoja. A? Amon mos ja thuj asaj se më i kam thonë gjë. Dhe ky tash që i thot amon mos, amon mos. Domethënë unë nuk e di për çfarë bëhet fjalë, por që di një gjë, që di një gjë ose nuk has diçka, që është diçka shumë e rëndë. Duhet të jetë diçka shumë shumë e rëndë. Dhe tani ose do presim Prime-in ta marrim vesh, ose nuk e di domethënë, ç'a është kjo gjë kaq e rëndë që s'duhet ja themi askujt. Ç'është kjo skem? Ç'është kjo skem ambigue, ë? Hajde Jozi, Jozi, ka fillu me këto sekretet. Interesant.